Kosovës së pari, duhet ta kërkojnë përgjegjësinë për këtë mënzyr, do të thosha, tek ata që e votuan me 3 gusht të vitit 2015, amandamentimin e kushtetutës Kosovës që i hapi rrugë gjykatës speciale. Dhe posaçërisht tek ata që janë garallët e PDK-s. Një numër i tyre me datë 26 qershor patën votuar kundër, mandej pas një muaji, pas 5 javëve ndruan mendjen. Unë besoj që qytetari jonë duhet t'i kërkoj përgjegjësi atyre, me qenë se ka një tendencë të theksuar për të ndryshuar historia jonë dhe narracioni jonë mbi luftën shkrimtare. E dyta është që gjykata speciale për bindjen time tashmë po e ka një efekt negativ, me qenë se po i pasivizon qytetarët dhe po i demobilizon ata në kërkesën për drejtësi. Sepse po krijohet pritja e gabueshme që do të na vijë një gjykatë speciale që këtë konjunkturë të korruptuar të na largojë pa çka se këtë do ta bëj për krime të cilat nuk janë të korrupsionit. Edhe unë besoj që kjo është shumë gabim. Jo, mendoni që këtu është një lloj heroizimi i korrupsionit përmes gjykatës speciale? Unë besoj që ka një lloj amnestimi për korrupsion të njerëzve të cilët unë nuk them se kanë bërë krimet luftës, por jam fort i sigurt që kanë bërë krimet paqes. Dhe krimet e paqes janë krimet në ekonominë e vendit tonë. Prej privatizimeve të egra e deri te tendromania e nepotizmin punësim. Dhe në vend se të jenë këta njerëz të shkarkuar nga detyra e propagrilave për korrupsion, tash 18 apo 20 vjet më vonë kthehemi tek e kaluara ku nuk dihet se çfarë dëshmitarësh e provash materiale do të jenë. Prandaj unë nuk jam optimist për gjykatën speciale. E kemi pasur Unmikun, e kemi pasur Euleksën, e kemi pasur tribunalin e Hagës. Kompetencat që i ka pasur PSSP-ja në Kosovë nuk i ka asnjë mbret, asnjë monarki në botë. Dhe ata ishin këtu 9 vjet. Çfarë bën ata? E kishim Kforin. Pse tash një gjykatë speciale do të na sillte neve drejtësi? Ne kemi nevojë për gjykata normale, jo për gjykata speciale. Ne kanë lojë speciale thotë. Dhe bon, ne kemi nevojë për gjykata normale, kemi nevojë për luftim të krimit të korrupsionit dhe nuk kemi nevojë për të hedhur më balt në ushtrinë shlimtare të Kosovës, e cila edhe ashtu në një farë mënyre ajo është kreta e ndali luftën, po lufta ndaj saj nuk u ndal kurrë. Dhe unë besoj që edhe faktorët ndërkombëtar nuk e kanë shumë të qartë çfarë ngrehinë është kjo gjykata speciale. Arsyeja pse po vënohet që 2 vjet është se ata vetë janë të brengosur, se avokatët e Zot do të mund ta kontestojnë këtë gjykatë si sistem, edhe me të drejtë. Unë besoj që gjykata speciale e tillë çfarë ka bazën bie në Strasbourg. Po ne nuk jemi antar. Pra po të ishim ne antar në Strasbourg bien kjo gjykatë. Edhe është gjykatë vetëm një etnike përveç tjerash, ku një ngrehin e tillë e brisht, unë besoj që do të sjellë më shumë mjegull se sa drejtësi. Po, me gjitha të, do të merësh me ta. Si do merësh me ta?